To je to sad nesër është ndoshta. Po kjo më të është dhe boza e krejt librit materiju. Jene pak prej aty ne që keni mujtë dy fytyra publike me funksionu shumë mirë në jetë martësore. Njeve në kam bashku përveç dashnis. Kogja mirë për jatojka. Po, një që do të mera një, sa të tash më bëha mirë, më do bukër, po na i ka rrë. Sa që është kohër dhe aty me na firë neve. Po nuk është asë kuang e valla pelshe hotri dostav, po është kuang që në shuhe, taman. Jetës nuk i di, taman, na kem këtë synit. Ne edhe një matë to jetës sad nesër është ndoshta. Po kjo matë është edhe boza e krejt librit materiju. Ko gja mirë për jatojka? Po, një që do të mera një, sa të tash. Më bëha mirë, më do bukër, po na i ka rrë. Sa që është kohër ideja ty me na firë neve. Pak prej aty ne që keni mujtë dy fytyra publike me funksionu shumë mirë në jetë martësore. Neve na kam bashku përveç dashnis.